Sot në Shkodër po inspektojmë punimet që po kryhen në drejtorinë vendore të policisë të Qarkut. Shohim me kënaqësi që ecuria e punëve është pozitive dhe objekti po merr trajt dalë nga dalë, ka marrë një fizionomi pothuajse të përafërt me atë që ne kërkojmë. Është një investim shumë i rëndësishëm i qeverisë shqiptare, i ministrisë, i drejtorisë përgjithshme të policisë për këtë drejtori, për këtë qark, investimi i cili bëhet në funksion të përmirësimit të parametrave të sigurisë në këtë qark. Sigurisht që ky investim është edhe një përgjegjësi e re që vjen mbi supet e gjithë drejtuesve të policisë në këtë qark, investim dhe përgjegjësi që duhet të shndrohet në rezultate të reja në fushën e përmirësimit të parametrave të sigurisë në qark. Qarku mbetet një përparësi, niveli i sigurisë ka ardhur në përmirësim, por ende mbeten sfida të mëdha të cilat duhen adresuar, e kam besim që drejtuesit e policisë në qarkun e Shkodrës do ta kryejnë këtë përgjegjësi të madhe, përgjegjësi që kanë përballë qytetarëve dhe përballë qeverisë.